Dje ka qenë dita e 4 e agjërimit veç me ujë për nisën e ditë pa ngrënë ushqim fare. Sot për herë do t'ju tregoj se sa është pesha ime reale, që mundni me pa edhe në foto, e cila arsyeja pse nuk e kam postuar deri tash është se nuk është rënje reale e peshës. Unë kam pas 105 kg para se më ia fillu kësaj diete, edhe kam rrah dikon siç po shihni në foto 100.75 kg. Mirë po këtu kam hub masë muskulore, kam hub masë dhjamore, kam hub langjën trup. Pra trupi është kur, edhe kjo vjen si rezultati i mos ushqyerjes. Nuk dini me marr sikur wow, i ka hub 5 kg për katër ditë. Në çet moment që ja fillon me konsumu ushqim, trupi lëshohet pra. Bile i kthen në një ditë më një herë i kthen peshën që e ke pas. Madje mua më ka ndodhur me shkullë 107 kg sepse nuk është nga dalësot metabolizmi. Metabolizmi ka funksionuar perfekt. Vetë se çdo gjë ma ka rujt si masë dhjamore sepse trupi nuk e din pse unë jam të periodu këtë krizë. Dita e 4 mëngjes ka qenë më e lehtë, edhe ditën ka qenë më e lehtë. Pastaj nga mbrëmja unë kam pas ftoft dje, po më nërth ke trupi. Kjo vjen si rezultat që nuk kam ushqim trup. Edhe kur është me flej, më ke koka, i kam bë 2 orë gjumë komplet gjatë natës. Ton koka më ke trupi ka pak. Siç e kam përmend në videon e parë, dita e 4, 5 dhe 6 janë ditët më të vështira të agjërimit. Ditën e 7, çu më ka ndodhur herën e parë, trupi më është kthy në energji sikur se jam ushqyer për ditë. Kjo është normale, simptoma normale i kompletu edhe herën e parë. Edhe sot edhe nesër kam qenë pak a shumë me një situatë ku trupi ka me pas dëshirë që unë më rikthy ushqimin sepse për to është diçka normale. Por to nuk është vetëm nevojë me konsumu, por to është edhe shprehi. E kam përmendur në videon e parë që unë po du me eliminu për nisën e ditë disa shprehi të këqija të mia. Sipas librit të Charles Duhigg, cili t'ia rekomandoj secili për juve me lexu, fuqia e shprehisë quhet. Aty e mëson saktë se ç'është formohet shprehia. Edhe aty e mëson saktë se ç'është ndryshohet shprehia, se shprehia nuk mund me u heq. Ajo vetëm mund me u zëvendësu me një tjetër. Unë po du me ndryshu disa mënyra të ushqyerit. Edhe po du që me e ushtru trupin tim mas nisën e ditës që me ngrën veç një herë ditë ushqim. Përfundimisht, ajo çka hom është edhe ajo çfarë gjendje shëndetësore jena. Çdo gjë lidhet me anatominë e trupit. Edhe stresi lidhet me lukthin. Lukthi është çaj që e proponon ushqimin. Po unë nuk i kisha rekomandu juve që dëni me u pesh me bo këtë regjim. Ju që dëni me u pesh, hani veç një herë në ditë ushqim. Mos jeni kësi regjimja që janë ekstreme. Nëse dëni me shtu pesh, unë kisha preferu me nejt një ditë veç me ujë. Nesërmën me hangër fuqishëm. Hani shumë. Edhe trupi çdo gjë që më jam. Nëse mundesh me duru, keni ditë pushim në punë se mundonë me kom pushim shpejt. Kur ta praktikoni këtë gjë, ke qëndruar nëse 4 orë veç me ujë, kur çosh pi mëngjesit nëse ha. Edhe mëna mend që keni me shtu pesh shumë lehtë. Për fund, si për herë i kemi patikat, lëkurë ortopedike, bunimi porosit për Shqipërisë, për Kosovës, për Maqedonisë, për Malezisë, për Luginës. Shkruni në faqen Lëkurë Leather online shop në Instagram, Facebook, në TikTok, kushtojnë 49 euro një palë. Për tyre 5 euro ndahën për familjet e nevojë që ata me u math me patika, kështu që me një gur i godit me dy zoq. Shihemi nesër për videon e radhës për ditën e sotit që është dita 5.